Agjencia BE-s për mbrojtjen e kufijve toksorë dhe detarë të Unionit, Frontex, përballet me akuzat të forta pasi sipas pretendimeve, punonjës të saj kanë qënë të përfshirë në operacione të palishme për largimin e emigrantëve për te i kufijve. Zyrtari përgjegjës për të drejtat e njerëzit në këtë agjenci, zhvilloi hetime të brendshme për disa muaj, të cilat përfunduan në akuza konkrete nga një pjesë të stafit të agjencisë evropiane. Hetimet nisën pas raportimeve të dy medjave gjermane. Sanijet e Frontex kishin dobuar me forcë nga ujrat greke drejt atyre turke, anije egomone me emigrant të huaj. Largimi me forcë i emigrantëve nga ujrat territoriale të bllokut evropian, që ndryshe quhen pushback, është ndaluar sipas rregullave ndërkombëtare dhe si e tillë çmentuar në mandatin e Frontex. Ekipi i gazetarëve gjerman raportuan se anijet e Frontex injoruan ndihmën e kërkuar nga udhëtarët e një gomoneje me 30 persona, mëngjesin e 19 shkurtit të këtij viti. Videoja e depozituar nga gazetari gjerman pranë agjencisë evropiane tregon momentin kur emigrantët me shtyra dhe fëmijë kërkonin ndihmë, ndërsa punonjësit e Frontex i lanë në mëshirën e fatit. Në pamje duke se një nga dy anije që ndodheshin pranë vendngjarjes, mban flamurin e rojes bregdetare bullgare, e cila monitoron kufijt midis Greqisë dhe Turqisë, si pjesë e Frontex në detin e Gjë. Sipas hetimeve mbi ngjarjen pavarësisht thirrjeve për ndihmë, ekuipazhi Frontex thuhet se nuk u përgjigj dhe për më tepër as nuk raportojnë ndonjë incident me migrantë të rrezikuar në det të hapur. Shkelja e dytë e punojësve të Frontex e dokumentuar nga gazetarë gjerman ka ndodhur në fund të janarit të këtij viti. Në një video duket një gomone mbi populluar, e cila po lundron në det dhe një skaf që i afrohet, i cili sipas shenjave mund të thuhet me siguri se i përket rojes bregdetare greke. Në pamje personat e maskuar në skaf kërcënojnë me shkopinjë migrantë që kërkojnë ndihmë, ndërkohë që një anije më e madhe e Frontex shihet në sfond. Sipas rregullave të brendshme, stafi i Frontex është i detyruar të identifikojë në mënyrë proaktive emigrantët dhe të informojë ata për të drejtat e tyre, nëse ata kërkojnë mbrojtje ndërkombëtare.